E vemosu do futesh mbizadra, nuk të diegni si këto rosa, sa nuk jam. Në këndvështrimin tim, ky personi që rri, që është një sojsi e Egla që i bia është Romeo. Julia ka vendos apo Romeo ne. Që rri me. Po zemra po tem për Ilnisën. Ço Romeo po thua? Sa ajo është në grupin e. Mirë. Kush në grupin? Julia po del me. Është për Julian. O njëri, u me sa për shof, Romi nuk ka grup. Po shif një grup. Se për bërë një për të tjetër, fruta. Jo, s'ka lidhe Romi. A i që në zdi për ishte grup, a i s'ka. Po sepse jo, ka ardhë, ka pa dhe është bë me Ilnisën në një moment kura jo ishte kundër Eglës edhe i leverdis kjo gjëj. Nuk ka qenë kundër Eglës kur ka ardhë Julia tani, mas në çudit. Jo, jo, nuk më kuptuat. Ilnisa, i sekond, i sekond. Po një minutë me të javla. Ato i ka lidh mua vete për gocën. Kjo, me Ilnisën është bërë shoqe më vonë, pasi u filloj debatonte me Eglën. Nuk ka nejtë qenë fillim me Ilnisën ajo. Unë si e kam pa. Në keni shumë gabim. Të shi unë këshu e kam pa. Unë e kam pa që qënë fillim është lidh me Ilnisën. Pa. Qënë fillim? Pa, pa. Ajo me Ilnisën me Romeo në porri më shumë. Me Romeo në ka pas qef që në fillim. Një në dy gjera që ma nuk më bëjnë sens. Dhe nuk më letë të besoj të të nëti që fluar. Mos më beso, unë po jap opinionin ti. Ha tje pa opinionin të në qëka. Po jo ty, mo jeri o lakur e ka për... Këndi që më the ty. Po tem për atë, mo ju ti... Më i këtu jam, po nuk për kuptoj që... Qa ke këtë mënyrë komunikimi? Unë kështu flasë gjithë mund. Kjo më bënd, thash, që unë mos të besoj. Po, po s'ke pse e të poshtë asë dvejë që s'ka stimin si opinion ku kemi opinionin të. Unë se kam pata afer që në ditën një. Unë nuk e të poshtë, unë për të shosh nuk e ta. Nuk e të poshtë, nëse qëpa me ndonë ti. Po të më bua nuk më bënd ses. Kaq. Nuk pra në në kushme. Shiko, Julia donë të një karem ku me unë bajtu, pra ardhe në sajtë të duke që sa e dion? Po flasë, po flasë. Jam duke thënë Julia, sa erdi një mujë, sa një mujë e gjysë me vënes, dhe normalisht duhet gjendë një karem ku me u kapur, sëpse erdi një mujë e gjysë me vënes dhe hajde të bjerin sy, dhe u kap të Egla. Duke qënë se ka histori tjetuar tjetës vetë bulizme. Që nga ja është kap. Tani, duke ndetë, duke ndetë, Julia po nëzirë vetën e vetë, që e ka me ego këtë lojën edhe do me shku dhe në finale. Se zvjen gruja hujë. Sa vjetë, kësu vjetë që është ajo, të lej punë të veta, të lej fëmine vetë, nga Amerika, për në Big Brother, këthi është për të nejtë dy javë. Këtë po, po, për Ilnisën si e litë që fëmë të shokën. Pa, jësë po kapet në me. Po, dhejtë pra për në tjerë vetë në blokë. Po, po, pra, jësë po kapet. Mua e glënë, mua e glënë. Qiko, e glënë e ka dhe i diku të ndjerë si situatë, sepse ka nga jeta e saj. Po, mua duket karem, si që dhe e thash, karem që ajo të kishtë me qatë binte në sy në këtë shpi. Jo, me qatë nga binte sy kryesisht dhe neve, se ka pa që jemi në mazhorantë. Realisht e ka pa që ne jemi në mazhorantë, dhe po t'a vini re tendencen, me u afru ke gocat, e ka pas jetë miri, e ka pas edhe Julia, e kanë pas këto persona që dunë me ne gjatë në lotë. Tendencë më afru të gocat? Po, s'ka nevoj të më vi Julia atë në mbështesë kërë. Po, nuk po se ke ti nevoj, po ato të kanë pas, po pra kanë ardhë me këtë tendencë. Kur ka bërë debatin me Eglën, që u kërë, atëre që të kërë dhe Tiroza. Oke, që nuk i thash e të lutëm, mësë në rrësë, unë përfungaj me debatin. Ty që u futa, së të ndo gjë se ti ke qënë, ty të ka sulmuar, e kuptonë, dhe ne kemi qënë gjithë kohës, ty të ka sulmuar, ty unë, e kuptonë, të lejoj të vishtë e kjo gjë, por ti ka atë fix për të punë. Dhe i bje që nëse putesh ku unë debatoj, dhe të që unë jam e dobë dhe ka artin në mbrosh.